Premtohet pikniku i dytë vjetor shqiptaro-amerikan në ditën e përkujtimit shoqata Ulqinë e Shtetë Bashkuara së bashkë me shoqata në anë e malit, shoqata në kraje, shfaqen forcën dhe pasurinë dashkimisë shqiptare dhe simbolizuan bashkimin dhe solidaritetin. Kjo ngjarje ishte një testament për komunitetin e gjallë shqiptaro-amerikan në New York. Dëshirojmë të shprehim mirënjohjen e përzemër për gjithë anëtarët e mbështetësit, veçanërisht për sponsor Dan Bujar, që luajtën një rol të rëndësishëm në bërjen e këtij eventi, si veçanërisht për këshilltarin e qytetit David Carr dhe senatorin Jessica Scarpella Spanton për gjestet e tyre të mbështetjes dhe solidaritetit për kauzën tonë. Pikniku shqiptaro-amerikan dha mundësi për njerëzit që njihen, forcojnë historitë e tyre të lidhen me njëri tjetrin, gjithashtu në për kultivuan traditat, muzikën, kërcimin, ushqimin e mirë shqiptar dhe shoqata të tjera të mrekullueshme ju bashkuan kësaj. Semi Lajzo, kjo ngjarje është një festë mrekullueshme për komunitetin tonë të gjallë.